أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فندريم كان بر الله أتى فلندرويم غاين ديهما ذا فالي كركويم أتى تي الله جل شانه كاوزو ذا كادريتو نوكا كوش مندت من هم ذا يتيلي كا هم ود ويتا نوكا كوش بس الله që e drejton dhe ullëzon. Selavatet dhe selamet, përshëndetjet e përzemërta, ja përcjellin fityrës e ndryqme shëruasit të zemrave tonë, ndryquasit të syve tonë, Muhammedit Alihi Selatu e Selam, familjes të ti të sinqert, shokve të ti besnik, dhe të gjitha tyre të cilët e ndjekin rrugën e ti gjerë në ditën e kiamet. Të nderuar vëllezër dhe motra, edhe sonte ju urojmë agjërim të pranuar, ju urojmë ibadetet të pranuara, ju themi selamu alejkum nga shkupi, nga ambienti familjar, me një musafir pak më ndryshe nga musafirët të cilët jeni mësuar që ti kemi unë live ose online me ju në faqen e forumit Rinor Islam. Edhe sonte jemi me emisionin e rregullt Islami dhe jeta numër 6 në këtë periudhë pandemie të virusit korona ose COVID-19. Sonte jeni mësuar të kemi hoxhallar, ftues islam, veprimtar islam, studiues të ndryshëm, musafir nga Zvicra, Londra, e vendet të ndryshme, Tirana, Prishtina, Prizreni dhe kështu me radhë. Sonte jemi nga Shkupi, me një shkupjane. Pra bëhet fjalë për zonjën magjistre Aygül Suleiman. Për ndryshë, Aygüli ka kry shkollën fillore dhe të mesme në vendlindje, gjithashtu edhe fakultetin e drejtësisë në ndërtim ose për ushqim të shpirtit. Dhe kjo është një mirësi e madhe, elhamdulillah. Cili ka qenë roli juaj atëherë në shoqëri? Krahas asaj, roli juaj në familje, a i tregon si i famshëm, i bukur, lidhshmëria me Allahun xhaleshanu, elhamdulillah, që nuk e ka ndoshta që të gjithë, por ja që ju e përmendët se tek muslimani, lidhshmëria e tij, zemra e të cilët është e lidhur me xhamin, ndonjëherë sejdja kur është në tokë, bukuria e sejdës, lidhshmëria me Allahun xhaleshanu, haron se kokën e ke tek tapeti i shtëpisë apo tek tapeti i asaj xhamisë ku ti i fal pesë kohë namaz. Por arsye se zemra lidhet diku lart, jo rastësisht Rumi i Madh ka thënë se për besimtarin çdo ditë e Ramazanit është bajram, dhe çdo natë e Taravis është nata e Kadrit. Pra duhet t'i shiqojmë gjërat në këtë mënyrë, të lidhemi në këtë mënyrë. Unë nuk kam dyshim, në fakt se ju keni qenë ata të cilët shpirti është ushqyer dhe lidhshmëria me Allahun është fuqizuar. Ti kthehemi asaj pjesës tjetër të pyetjes, ndoshta në një pyetje kishte ndërtuar më tepër se një pyetje, atë bëra unë pak më shpejt. Pra roli juaj si kryetare e AAG-s e asociacionit për afirmimin e gruas në shoqëri, tek gruaja si një shtyll kurrizor e shoqërisë, si një element kryesor në shoqëri, ashtu siç edhe i ngriti pejgamberi alayhis salam gruan, pra e ngriti Allahu xhaleshanu në Kur'an, padyshim se nuk mendoj dhe nuk dua të mendoj se juve e keni ul kokën dhe keni mbyll syt nga aktivitetet të cilat i keni pasur në plan të realizoni. As pak. Ta shikon të lidhe me pyetjen e më hershme të cilat më përmende që kemi realizuar, po, është e vërtet se neve jemi munduar të plotësojmë anën shpirtërore dhe obligimet familjare, mirë po zdomen që nuk e kemi lënë anësh edhe obligimi shoqëror. Mund të them se kjo asociacion që nga fillimi paraqitjes së pandemisë ka qenë ndër të parat e cila ka ndërmarr aktivitete realisht për të zbut situatën ose për të vendosur një baraspesh midis angthit dhe stresit dhe shpresës të cilën ne mund ta gjejmë edhe në këtë situata. Andaj vetëm se me fillimin e pandemisë, domethënë pothuajse çdo javë asociacioni për afirmimin e gruas ka pas musafir të ftuar. Psikolog, sociolog, teolog dhe musafir, profesor, doktor dhe musafir të ndryshëm, të cilët kanë hedhë dritë mbi këtë dukuri, dhe më thonë këtë pandemi dhe mënyrën e balafaqimit, sepse thonë drejt ti jesh pjesë e shtëpisë dhe balafaqosh me sfida, zdo me se dëshiron, në këto situata dëshiron të njohurimet më dheje.
Andaj e kam të arsyeshme që në këtë situatë veprojmë në këtë mënyrë. Unë përzemërsisht i falenderoj të gjithë musafirët tanë të cilët ju kanë përgjigjur për pyetje ju përgjigjen ftesës tonë pozitivisht që në këtë situatë të mundën të lehtësojnë, do të thonë ballafaçimin me pandeminë COVID-19, virusit për COVID-19. Si dhe të shifet ajo perspektiva në tardhme, do më thonë, qofte e familjes, po qofte edhe e shoqisë. Sa i përket rolit ton, duke u nisur nga nevoja, nga ideja për të kontribuar në shoqëri, kam filluar një mision i cili ka pas për qëllim ta njoh gruan, ti njoh drejtat dhe ti zhvilloj realisht drejtat e saja dhe ta fuqizoj atë në pozita kyçe. Për shumë arsye, sepse mund të them lirisht se ka shoqi të cilën shoqi të cilët përbëhet projektut ndoshta baras me burrat, mirë po ka shoqi që janë edhe më tepër në numër për bërgje të grave, po edhe e kundërta. Dhe këto ndoshta arsye tjetër ka qenë çdo mend se prekri i një gruaje është rritja gjeneratave të reja mbaren nga prekri i një grua. Dhe ky mision, fuqishëm besoj që çdo grua e cila ka këtë lidhshmërinë për të kontribuar në shoqëri, sdomense do të jetë më të mirën e saj për të qenë pjesë, sepse fundja ashtu e don shoqëria, ashtu e don jeta, ashtu e don nevoja të qenit aktiv para një shoqi. Jo vetëm kjo nuk është vetëm një drejtë e jona, po kjo është një domosdoshmëri. Impakti në gradë do ta jetë. Juve prekët disa çështje dhe kjo më bën mua të futem në një mejdan tjetër, një stad tjetër. Të ngacmoj një çështje pak më ndryshe, domethënë sa ka ndikuar mentaliteti jon ashtu siç akuzohemi patriarkal, religioni, feja, zakonet, familjare, qytetit, vendit, pengavim, ku jetojmë, në drejtim për afirmimin e grave në shoqëri. Pra, si e shihni ju rolin e gruas? A ka një gruaja atë lirin për të vepruar, për të ngritur, për të ndalësh dhe ta kujtojsh për shembull Esma bint Ebu Bekër, qika Ebu Bekërit ishte elementi kyç në migrimin e pejgamberit alayhi salatu vesselam. Pra ajo sillte informacionet dhe kujdeset që mos të lënë gjurmë në rrugës për ta kuptuar. Pra, sa ka ndikuar kjo mentalitet ju përgjigjen ata motra fesë tuaj për të pasur një veprimtari të organizuar, për të pasur një punë të organizuar, për të bërë një projekt madh, për të bërë shumë sende tjera të cilat ju i keni pa të arsyeshme. Pra, a ka ndikuar mentaliteti? Ose në fakt, a jemi shëruar nga kjo mentalitet? Ta shikë kështu. Çështja për diskutim bi rëndësinë dhe rolin e gruas është nivel, diskutohet edhe nivel global. Po zbresim, do të thonë, ndoshta nivelin tonë, nivel lokal, edhe nivel balkanik. Zdomen se, si me thonë, kanë ndikuar shumë faktor që më herët, nëse bëjmë krahasimin me viteve të mëhershme dhe tani, sdomen se ka ndryshime. Mirë po, më tepër ndoshta pajtohem të them se ndoshta ka ekzistuar një mendësi maskiliste e cila është trashëguar tradicionalisht në shoqëri dhe realisht nuk e ka dhënë pozitën dhe vlerën e duhur gruas, qoftë ajo si nën, si bashorte apo si antare e familjes. Kjo ndoshta në disa raste ka bërë mos ketë edhe iniciativa për aktivizmin e grave. Mirë po, në kohën e fundit, tashi mund të flasë dhe për kohën të cilën po veprojmë, po edhe në nivel balkanik vërehet se ka tendenca për aktivizimin e grave, ka ndikuar ndoshta shkollimi, ka ndikuar arsimimi, dhe faktor tjerë, nevoja për qenë pjesë e shoqërisë, po ashtu si shpërmendet edhe pak më herët, nevoja për të jetësuar porosit profetike, për të qenë gra të cilët japin kontributin e tyre maksimal, kanë ndryshuar. Sdo menë se nuk është ndoshta nivelin e duhur, por në krahasim me viteve të mëhershme,
mund të themi që ka ndryshuar. Jemi shoqata e parë e cila thash që nga fillimi i saj ka ndërmarr aktivitete sepse unë duhet ta plotësoj se aktiviteti jon Zotri Hasan është një bashkëdyzim midis gruas dhe familjes, këto dy shtylla kryesore të një shoqërie dhe gjitha aktivitetet tona të ndërmarra kanë pas për qëllim të mbështesin njëra tjetrën, të fuqizojnë njëra tjetrën dhe realisht bashkarisht të arrijnë më të mirën e familjes dhe shoqërisë. Shumë shkurt, a jemi në shoqëri e barabartë dhe jo diskriminuese neve tani? Po fëmijët e një dhe Allahu xhaleshanu kur e zbriti profecinë, zbriti për të treguar se gruaja dhe burri janë të barabartë. Dhe jo rastësisht, as pak rastësisht. Hiç as pak rastësisht Allahu xhaleshanu ka përmend gruan 25 herë në Kur'an, me një sure me emrin e gruas, me një sure tjetër me emër të gruas, Maryam. Dhe ka përmend burrin vetëm 25 herë në Kur'an dhe asnjë sure në Kur'an nuk fillon me emrin surja e burrave. A jemi neve të barabartë? Në fakt, duat, disi si, me siklet duat të bëja të pyqja, a jemi në musliman? Një urit e tila të cilët i përcjele pak më herët në birolin që ka pas gruaja në një profetike, zdo me se duat të jenë ata të cilët në utheqin në aktualitetin e sotëshëm. Për më tepër, ndoshta realisht për me të vërtet për ta mbarë epitetin e të qenit me këmbësit e tij në tokë pa dalluar gjinin. Se a jemi ne shoqëri e barabartë apo diskriminuese, dhe kjo nuk është diçka e re dhe ne shohim që jemi dëshmitar se sa i përket çështjes së diskriminimit po dhe nivel global ekzistojnë diskriminime të tilla. Por njëkohësisht ekzistojnë edhe aktivitete që dëshirojnë të asgjësojnë diskriminimin. Ekzistojnë diskriminime, ndoshta nga individ, diskriminime në bazë të përkatësisë fetare, diskriminime në bazë të përkatësisë etnike, gjinore, diskriminime që sot ndoshta realitetet më të reja i sillin në vendin e punës, ekzistojnë diskriminime. Shoqërisë tonë ndoshta i duhet një pjekuri dhe një nivel më i lartë i zhvillimit kulturor dhe qytetar për ta largu diskriminimin. Kjo një ndjej e mendoj si opcion, dhe opcioni tjetër pa dyshim për ta largu këtë diskriminim, do të duhet një bashkëveprim i institucioneve relevante, institucioneve publikeve dhe sektorit privat, realisht për ta larguar diskriminimin, të cilën nuk ekzistu në raste dhe të përcjellura nga individ. Mirë, përgjigje pak ishte, e lego do me thonë, neve vazhdojmë të jemi diskriminuës dhe mendojmë se jemi më të fuqishëm në meshkujt, për një diçka që nuk do të thoja. A janë të përfshira mjaftueshëm gratë në pozita edhe publike, po edhe vendim marse? Nuk e në dëgjova edhe njerë pytjen. Gratë, a janë të përfshira mjaftueshëm në pozita vendim marse, po edhe publike, edhe në qofë se nuk është pozit vendim marse, po është një pozit ku është në shërbim të shëqërisë dhe publike. Shife, në një shoqëri si jona ti është model pozitiv, për më tepër për gratë është vështirë, sepse duhet të hapërosh ndoshta do rrugët e panjohura, të kalosh situata politike konfliktuoze. Po kjo nuk do të thonë se nuk të i kalohen këto dhe nuk se ka bariera dhe nuk mund të shfrytëzohen këto. Sidomos se edhe politika politika i ka mundësitë dhe shanset e veta dhe ata që janë më kërkues, pa dyshim që i shfrytëzojnë edhe këto. Tashi nëse bëjmë krahasim me viteve të mëhershme, ndoshta ka ndryshuar diskursi i diskutimit. Më herët ndoshta është diskutuar tjetër temë diskutimit në lidhje me gratë, ndërsa sot diskutojmë mbi impaktin e grave në vendimmarrje, në politikë bërje, në krijimin e politikave publike. Do të thonë ka dalluar dukshëm diskursi, por po shpresoj që të ardhmë sot edhe në Maqedoni, po edhe po flas për rrethet për vendet e Ballkanit, neve vërejm deputete, kemi gra deputete, kemi udhëheqëse të bashkive gra, do të thonë kemi gjykatëse, kemi udhëheqëse të institucioneve tjera relevante shtetërore. Do të thonë që
ka përmisime, po po shpresojmë që në të ardhmen, domethënë ky përmirësim të jetë edhe në një nivel më të lartë. I përmirësim, a mendoni se është është i pëlqyeshëm apo është ajo i mundshëm? Realisht kjo është ndoshta edhe kërkesë, edhe nevojë është e realiteteve të sotshme, për sepse kam qëllimin a jeni dakord me këtë që kam rrit drejt këtu gruaja apo është dash tani të jetë diku më lart? E tashi Hasan është çështje që si një përgjithëse, një asociacioni për gruan, një veprimtare e gruas, një aktiviste e cila moton ta ngrit nivelin e gruas në shoqëri, të jep hapësira të ndryshme, gruaja deputete, gruaja ministre, gruaja kryetar bashkie, gruaja ligjërues në një konferencë. Këta i kemi arrit tani, do me thonë, po flasmi për gruan muslimane. Kemi edhe qmim Nobel në nivel botëror, kemi edhe kongresmene në senat edhe këshumerat. Po flasmi për gruan shqiptare, në Shkup, në Macedoninë e Veriut. A janë të mjaftueshme për momentin ku jemi me qëllim që më arrit duke më lart apo thjesht këta ka pas mundësi të bëhen gjë tani? Për momentin, nëse bëjmë një krahasim me atë çfarë më herët kemi kaluar, është një nivel jo të kënaqshëm, po të mirë. Mirë po, po shihet se në vazhdimësi është duke u punuar që ky nivel i përfaqësimit të grave në këto institucione, realisht në niveli i përfaqësimit të grave në krimin e politikave publike, vazhdimisht ka tendenca për rritjen e përfaqësimit të saj, përfaqësimit të gruas. A dini se në kohën e Omerit radiallahu anhu është kriju një ministri e ka pasen në Uzarat el Hizba. Në tonë ministria e Hizbas. Hizbas ka qenë ndoshta shumë pak kanë lezuar për atë, ndoshta edhe shumë pak përmendet, por dietarët e përmendin shpesh, është urdhërimin në të mirë dhe ndalimin nga e keqja. Dhe bukra e krejta se ministrirë se është sekretarja apo dhe ministrija e parë në atë ministri ka qenë grua. Nuk tonë kujtohet emri i sahabijës, por ka qenë grua. Dhe kur të ndalit dhe të tregoj se fillimet e islamit, fillimet e shtetit islam, dhe më thonë 10 vite shtetit islam kështë të jetuar me pejgamberin a.s. 2 vite jo të plota me Ebu Bekrin dhe pastaj Omeri radiallahu anhu dhe fillojt emërtimet e grave, hi një grua në gjami dhe i thotë Omerit radiallahu anhu, pse ti më ndalon diçka që Zoti ma ka leju, dhe Omeri thot ajo ka drejt dhe unë e kam gabu, edhe kur ta vendosh kret këtë në një peshore, dhe pastaj të marrish situatën tonë aktuale, ta vendosh në një peshore, a jemi për të busjesh apo për të qajt? Edhe këtu dhe thëmi disë shpresës, dhe nëse, shife, diskursi i ligjërimeve tila mëse është i nevojshëm, Hasan, në për gjitha nivellet e ligjëratave, sepse ndoshta është marginalizuar pak, është marginalizuar me diskutimi për rolin që duhet ta ketë gruaja. Dhe një hedhje dritë e këtyre fakteve nga tradita profetike, s'do men se ndoshta do t'i vetëdijesoj dhe më tepër gratë, për një aktivizëm më të madh të tyre dhe me shpresë që ndoshta domethënë do të jenë më kërkuese dhe ata të cilët do të jenë më gratë të cilët do të përçojnë vlera, do të përçojnë prakticitet. Duhet të kthehem tek shoqata AG. Është një shoqatë mjaft serioze në Republikën e Maqedonisë, shoqatë e cila merr pjesë në konferenca, seminare, trajnime të ndryshme, organizon konferenca, seminare, trajnime të ndryshme, dhe tregohet se është një organizatë serioze me vizion dhe mision shumë të qartë dhe dëshirat e qarta për shoqërinë. Cilat janë projektet e AG-s për të ardhmen? Pasi dalim nga kjo pandemia, ndëgjoj një ditë një hoqë i cili më bëri ligjëratën shumë të këndshme. Ligjëronte për lirinë, roli dhe rëndësia e lirisë në islam, dhe tha, vetëm ta sa të heket kjo izolimi dhe karantinimi, tha, kur mrejna s'kam i hima. Dhe tani, po dua të pyes zonja Ajgyl, qëfar planifikon asociacioni për afirmimin e gruas në të ardhmen? Qëfar do një të bëni pasi dalim nga, të ndjerim kokën nga izolimi dhe karantinimi?
në një dhash zotit kemi shoshije cila gjejt prejhen edhe në shtëpi, nës kemi prej ati numrit të cilet e kanë ndinë si klet ndodhi në pandemi, sepse një prindi i sukseshëm, një bashort i sukseshëm, zdomen ose bashorte, po më pasu ishë një antari i familjes, edhe në këto koha ka mund me gjetën mundësit më të mira për afrimin e raporteve, për misimin e raporteve, për zhvillimin e raporteve familjare, ata që kanë dashur me gjetë mundësi. Ndërsa, sa i përket aktiviteteve të AGS, thash më herët, gjatë kësaj periude kemi realizu. Harova ta përmendi që edhe gjatë Ramazanit, muaj të shenjtë të Ramazanit, nëse krahasojmë me viteve tjera ku realisht gjithë aktivitetet tona kanë qenë në teren këtë vit për shkak të kësaj pandemie, domethënë edhe Ramazanin e shënuam me ligjërata, ligjërata të shpirtërore të cilat kishin thash kishin për qëllim të zbusin, të ngritin aspektin shpirtëror tek popullata dhe të zbusin efektet të cilat jemi duke i kaluar nga kjo pandemi. Gjatë këtij muaji një ashtu për të tretën herë radhazi shënuam edhe 15 maj. Gati është viti i tretë që Asociacioni për Afrimin e Gruas shënon 15 maj, ditën ndërkombëtare të familjes, ashtu siç thash më herët, e gjithë veprimtaria jonë është një vazhdim midis rolit të gruas në shoqëri dhe shenjtërisë së familjes në shoqëri. Këto janë ato që i kemi realizuar për gjatë Ramazanit. Presim, ashtu si gjithë shoqëria, presim leksimin e masave për t'u rikthyer veprimtarisë së AGS, për të mbaruar projektet të cilët kemi filluar më herët e të cilat u desh të ndërpresim për shkak të pandemisë. Sigurisht që do jetë ndoshta hapësira periudhës verore, ndonjë eventualisht, do të thonë gjitha këto pregatitjet tona janë drejtuara konform nevojave dhe konform sugjerimeve të institucioneve shtetërore, pa mos me dash, do të thonë me rrezikuar shëndetin asnjë një antare, asnjë aktivisti ose asnjë dashamir i AGS. Konform kësaj, do të thonë do të rrjedhin edhe pregaditjet. Na ka plan, do të thonë, në periudha verore, mundësia për ndonjë aktivitet dhe pastaj prej në shtator për të rifilluar me aktivitete kalendarike, do të thonë, të cilët i kemi në vazhdimsi dhe ndoshta pse jo edhe aktivitete të reja. Besoj që AG-ja objektivin e vetë e ka shumë të qartë, vizionin dhe misionin e vetë është betuar që do ta realizoj me të gjitha ata motra të cilët janë pjesë e kryesisë tënde dhe pjesë e ekipës punës. Unë nuk dyshoj në seriozitetin e punës tuaj. Të nderuar vëllezër dhe motra, neve me zonjën Aigul ishim shumë të saktë, pra filluam në orën 9 dhe po përfundojmë në orën 9:30, por jo për të ndalë këtu. Aiguli sonte dëshiron të na sfidoj dhe të na surprizoj me diçka të bukur. Ajo sigurt në bashkë bisedim me shtëpinë botuese Furkan ka vendosur që të shpërndajë 3 libra. Por edhe kjo, sikur Furkani kur bën bashkëpunim me Forumin Rinor Islam, nuk don libra të jep hajt se po ja u jap 3 libra, nga se din që neve po na përcjellin shumë për momentin dhe besoj që 3 libra do i fitoj ajo motër, ai vëlla, i cili do tjetë më i shpejt në përgjigje. Aigili mu mi ka dërguar 3 pytje. Unë e kam shtuar edhe një pytje për të dhënë këtë librin e famshëm, që duhet gjdo njeri nga ju të ketë në bibliotekën e vetë. Gjdo njeri nga ju kjo libër t'ja zbukuroj bibliotekën, po dhe trunin, edhe vepra. Pra i e qëkrimi për nga mberit Alei Salatu Selam. Jo që libra që dënë t'i shpërndaj Aigili nuk kanë të bëjnë me këtë. Edhe ta libra kjo është modeli kryesor. Unë nuk di nëse i ka afër librat e Gyli, ose i ka vetëm titujt, së do që tjetë të nëjë cek titujt, për të cilat do të garojmë neve sonte. Nëse i ka librat, nëjë reklamon librat. Nëse si ka librat, nëjë paracet titujt, për arsye se gjerë sa të mërin ke librat, i duhet dërsta kohë të shkët e biblioteka ti me të sjellë të vendi i punës. Së do që tjetë pozitivër se mua mi ka dërgu pytjet, unë do t'ua bëj pytjet,
të jam shumë i sinqert, nuk janë edhe aq të lehta, por besoj që për të fituar një libër duhet të që të shtrëngohemi, do të kemi hapësirë kohore që ju presin për përgjigjet dhe don Allahu xhaleshanuhu dhe jeni fitues. Mund të na thuash Agil se një libër të parën don ta japësh? Po, Hasan, e kam të arsyeshme, dhe në thënë, tre nga libraria nga voluminoze e Furkanit është vështirë, ndash librëve të japish për parësi, mirë po e pashtë arsyeshme të ndajmë këto tre libra dhe tre tituj. Librat në fjalë do të mire nga shtëpia botuese e Furkanisë më, është rëndësia e familjes në Islam, e doktor Amer Halidit, pastaj gabimet e rrezikshme gjatë edukimit të fëmijëve, Muhammed Ham, dhe Bijat e mia të Selman Audës. Janë këto tre libra të cilët i menduam si Asociacion për Afirmimin e Gruas të dorëzojmë shikuesve tuaj. Përgjithë shumë e veçantë, pra rëndësia e familjes në Islam, gabimet e rrezikshme gjatë edukimit të fëmijëve, Bijat e mia Selman Audë, sekretari gjeneral i Unionit të Dietarëve Musliman në nivel botëror. Shkojmë me pyetjen e parë, më jep leja ikim ta bëjmë pyetjen e parë. Kush nga gratë e pejgamberit alayhi salatu wassalam transmetonte më shumë hadithe dhe sa ishte numri i haditheve të cilat ajo i transmetonte? Përgjigjen e saktë do të na i konfirmoj vëlla e Brarit, të cilin e falenderojmë dhe ajo sonte me neve, por është i padukshëm. A punën më të madhe e bëjnë ata të cilët janë padukshëm, por me qëllim që të jenë të dukshëm dhe të lartësuar tek Allahu xhaleshanu. Hebrari të na thotë se kush është më i shpejt prej motrave ose prej vëllezërve në përgjigje që librin e ftuesit të madh botror Amr Khalid, rëndësia e familjes në Islam, ta ketë pjesë të bibliotekës së vet. Urdhëroni. Unë do e përsëris pyetjen. I nderuari vëlla Orhan, po më thot, keni përgjigje të shkurtër. Do të thonë, nuk duhet vetëm të përmendni emrin e gruas së pejgamberit, e cila ka qenë transmetuese më e madhe haditheve, por duhet të përmendni edhe numrin e saktë të haditheve. Pra sa është numri i haditheve të cilat i ka transmetuar Aisha? Pra një numër ka transmetuar që i ka marrë dhe i ka seleksionuar në koleksionin e haditheve Imam Al-Bukhari, Muhammed bin Ismail al-Bukhari. Një numër të madh tjetër të haditheve ka marr Imam Muslimi, pastaj ka marr Ibn Majah, ka marr Tirmidhiu, ka marr Abu Davudi, pra të gjithë kanë, por numri i përbashkët i të gjithëve këtyre haditheve është një numër, të cilin e përmendën dietarët e mëdhenj Islam. Dhe besoj sa çdo një grua kanë dëgjuar për Aishën. Aisha është një grua e madhe, një veprimtare e madhe, të paktën dietarët e mëdhej të jurisprudencës islame thonë që në qoftë se mos të ishte dituria e Aishës në të drejtën familjare, do të ishte i mangët shëriati në shpjegimin e të drejtës familjare. Pra, hadithet e Aishës janë ata të cilët kanë plotësu pra koleksionin e haditheve në shpjegimin e të drejtës familjare në jurisprudencën islame. Fatima Hasani, 2210 hadithe transmetojnë Buhariu dhe Muslimi vetëm. Pra, kemi, të bëjmë ndoshta edhe ma aq hadithe, ose më shumë, të cilët transmetojnë të Ibn Majë, të Tirmidhiu, të Abu Davudi, edhe të sunenët tjera. Pra, të 9 sunenët, 6 sunenët e hadithit, ose të 9 sunenët e hadithit. Pra, Fatime Hasani ka dhënë gjysmën e përgjigjes, Aygül. Po. A je dakord me ia dhënë librin apo don përgjigje të saktë me zotë? Unë kërkoj përgjigje të saktë sepse jo rastisht e zgjodhëm neve Aishën dhe realisht duke pas parasysh se ka qenë grua dhe mund të them lirisht një akademi në vete, një grua e tillë, një akademi në vete dhe e meriton faktën një njohuri të tillë. Aisha radiallahu anha 900
numri i sahabëve, tabinëve dhe 10 baj tabinëve mrinë mbi 900 që kanë marrë mësime të Aisha. Kjo është e para. Aisha ka qenë gruaja e vetme ose e vetmja nga gratë, nga burrat që ka ditë sekretin e shirimit të Mekës në Ramazan. Pra dhe kur e ka pyet baba i vet Aishën, ka thonë ku do të na dërgoj burri jot, ka thonë se di, edhe pse e ka ditë se të shkon në shirimin e Mekës. Aisha radhiyallahu anha ka qenë ajo e cila e ka shoqëruar pejgamberin alayhi salatu wasalam edhe në betejë. Pra ka marr pjesë edhe në Hajber, ka marr pjesë edhe në betejë tjera të rëndësishme. Pra Aisha radhiyallahu anha transmeton një numër të madh të haditheve dhe ata të cilët tani jam i sigurt se nuk po më dëgjojnë mua, po tani po bëhet search në Google për me gjetë se sa është numri i haditheve të cilat transmeton Aisha radhiyallahu anha. Pra numri është shumë më i madh nga ajo që e ka përmend pra motra Fatime dhe ibadetja ibadeta Haziri. Pra numri është shumë më i madh. Pra dhe Rohani ka përmend një përgjigje, nuk janë të saktë në përgjigje. Unë ndoshta do e ipja libra, se tani një muaj Ramazan jam mësu me dhonë libra. Allah është përblef shtëpin botu se Furkan, drejtorin e saj, doktor Mohamed Murtezin, të cilët ne i kanë mësu në me dhonë libra, në ndoshta shumë kemi dhonë nga ki libra. Shumë. Ndoshta edhe pasi të hapën kufit, edhe shumë të si ki libra dhe shkojnë në Shqipëri dhe në Kosovë, tek ata të cilët kanë fituar. Por, zëmëron, që përgjigja të jetë e sakë. Në gjysmën e kemi të sakë, pra Aisha radhiyallahu anha. Por tek numri se kemi të sakë. Pra duhet të jemi të sakë tek numri i transmitimit të haditheve. Pra sa hadithe Aisha i kanë dëgjuar nga pejgamberi alayhis salam dhe me sa hadithe Aisha ka transmetuar tek njerëzit të cilët kanë shkuar e kanë pyetur Aishën. Aishën e kanë pyetur edhe për 10 njerëz në fundit hadithi më i njohur është i Aishës. Duan të cilën neve e bënim mbrëmje ishte duaja e Aishës. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ku ja ka pejgamberi këtë dua? Nuk doli në xhami dhe ta thot, kjo është duaja të cilën është mirë ta bëni në natën e Kadrit ose duke e kërkuar natën e Kadrit. Po Aisha e pyeti pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe tha, o dërguari Allah, nëse unë e ndjej që sonte është nata e Kadrit, çfarë të bëj? Ta thuaj Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Pra ishte Aisha. Kur e pyetën tabiinët i thanë, na fol për pejgamberin alayhi salatu wassalam, çfarë bënte në Ramazan? Ai thashte, i dërguari i Allahut në Ramazan i gjallëronte netët, pra falështë dhe lutështë. Kur e pyetën tabiinët se si ishte i dërguari i Allahut nga malli që kishin për të dërguarin e Allahut, ai thoshte Kur'anun jem shi fawqa al-ard. Kur'ani që ezë mbi tokë, pra këto janë hadithet e Aishës, këto janë modelet e Aishës, këto janë mësimet e Aishës, pra na duhet të dim sa është numri i haditheve të cilat transmeton Aisha. Suleiman Fazliu pak më i vogël se numri që e ke përmend ti. Pra nuk është numri i rrëmbullaksuar 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. Pra është mes këtyre numrave. Dhe besoj që do presim edhe pak dhe nëse edhe pak nuk do të kemi përgjigje, padyshim se do të shkojmë te Fatimia, do t'ja japim librin motrës Fatimës ose zonjës, ne nuk e dim kush është Fatimia. Nga është Fatimia, besoj që ajo do t'na tregoje nga është dhe kush është, nëse neve vendosim që në fund t'ja japim Fatimës dhe gjysmën e dytë përgjigjes t'a tregojmë që vëllezërit dhe motrat të cilët për momentin janë duke na përcjellur, ta kenë njëherë përgjithmonë me dije se sa është numri i haditheve të cilat transmeton Aisha. A je dakord t'ja japim Fatimës librin? Pajtohem asan, me kështu, me këtë kusht po. Zonja Igyl pajtohet që Fatime, nuk e di tani ja harova mbi emrin, se më iku nga komentuesit, nëse Fatimia është vazhdon me qenë live edhe ma, është mirë që të na shkruaj. Nuk dim nëse është live Fatimia, si do që tjetë, librin do ja japim zonjës Fatime Hasani, kështu më thotë ebrari se ka Fatime Hasani. Kush është zonja Fatime ose motra Fatime Hasani, nuk e dim, sido që tjetë ajo në të nashkuen një mesaj në faqen private ose direkt zonjës Aigil Suleman li të shkuaj dhe do të mundohemi që t'ja japim përgjigjen. Ata të cilët kanë përmend 5680 hadithe, Zuleja Fazliu 5632 hadithe, 2250 hadithe,
nuk janë të sakta. Numri i sakt i transmitimit të haditheve nga Aisha me unifikim të dietarëve të hadithit është 5394 hadithe. Pra 5394 hadithe. Librin Rëndësia e familjes në Islam nga autori Amr Khalid shkon në bibliotekën e zonjës Fatima Hasani. Kush është, nga është? Nëse është nga Shkupi, do ta kemi shumë më lehtë me mrimi a dhon librin. Nëse nuk është nga Shkupi, do të pret mi a dërgu. Sido që tjetë, ajo është fituese e librit. Dhe tani shkojmë me pyetjen e dytë. Është një pyetje shumë e ndihshme dhe nëse e kanë lexuar me vëmendje jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, nuk ka mundësi të ujë kjo grua. Nuk ka mundësi. Është një grua vetëm çatë vend përmend, nuk përmendet më. Por ata të cilët dëshirojnë ta dinë rëndësinë e gruas, rëndësinë pozitën e gruas, vlerën, nuk ka mundësi të ujë kjo grua. Ne jemi të njohur pra se gjithënja e pejgamberit alayhi salatu wasalam ishte Halime Saadia, apo? Para se të jipte qumsht Halimja pejgamberit alayhi salatu wasalam, gjersa e mori Halimja, një grua tjetër i jipte qumsht pejgamberit alayhi salam. A ka mundësi të kusht në i thot, si kishte emrin, ajo gruaja tjetër e cila i jipte qumsht pejgamberit alayhi salam. Si kishte emrin ajo grua? Kush ishte ajo? Se ne vimi mësuar, kush është nëna që i dha qumsht pejgamberit? Halime Saadia jeton në Saadia, diku larg nga Mekja mbi 200 kilometra. Shumë mirë. Kush është një grua tjetër e cila i dha qumsht pejgamberit alayhis salam para se pejgamberi Allahu të ari tek Halime Saadia? Para se Halimja, zonja Halime, ta merr pejgamberin Allahu me vete, pra në familjen e vet në Saadia, pra ishte edhe një grua tjetër. Dhe kemi përgjigje të sakt nga Merjem Elezi, pa Thuejba ka qenë robresh, robresha e miqës të pejgamberit Ebu Lehibit. E ka pas emrin Thuejba el Xharia, kështu e ka pas emrin Thuejbja. Allah është përblef Merjem Elezin. Ajo ka qenë e para që i ka dhënë qumsht pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe ajo është liru nga Ebu Lehibi. Robresha është liru, është bë e lirë nga gëzimi që ka marrë për lindjen e pejgamberit dhe nga shërbimi që ajo ja ka bë pejgamberit alayhi salatu wasalam pas lindjes. Edhe kjo ka qenë një grua, pra gra të rëndësishme në jetën e pejgamberit të Allahut. Po fillojmë nga lindja. Është e pamundshme që njerëzit të lexojnë jetën e pejgamberit të Allahut dhe mos ta lexojnë marrveshjen e Hudejbijës. Është e pamundshme. Nëse e lexon jetën e pejgamberit të Allahut, nuk ndalesh të marrveshja e Hudejbijës, kur gjatë s'ke bo. Nuk e ke kuptu diplomacin në jetën profetik. Nuk e ke kuptu urtësin në jetën profetike. Nuk e ke kuptu se nga i mirë taj këshilla. Kush e këshillon të dërguar në Allahut, po edhe ajo në jetën profetike. I dërguar e Allahut në sulh el Hudejbije, në marrveshjen e Hudejbijës, ata ishin nisur edhe për umre, edhe i urdhnoi sahabët që është mirë tha t'i hekin flokët, t'i presin flokët, t'i hekin. Tha më mirë është mi rujt kokat, po që s'keni mundësi, do të thon preni dhe u fut në çadrën e vet. Dhe u tha tre herë, doli përsëri, ju tha, nuk e dëgjon. Doli edhe një herë, ju tha sahabët, kush e respektoi, kush e respektoi. Ishte një grua aty e cila i tha pejgamberit alayhi salatu wasalam, tha i dërguari Allahu, tha don ta më ndëgju se ai po i çonte dert asaj grujës. I dërguar Allah po i qante derë dhe i thoshte, po ju tham që tre herë dhe s'po më dëgjojnë, sikur janë mërzitur nga ajo që ndodhe në marrveshjen e Hudejbijës. Ajo gruaja i tha të dërguarit Allah, tha dil tani nga qadra dhe i qi flokët e tua dhe më s'fola s'pak, dhe pas taj futu tha mrena në qadrë. Dhe bëri këtë vej për pengamberi Allahut dhe pas taj të gjithë sahabët i hoqën flokët. A ka mundësi dhe dëgush të më tregoj si e kishte emrin kjo grua, të ajapim librin e tretë. Pra librin e dytë e fitoj, libri dytë ishte gabimet e rrezikshme gjatë edukimit të fëmijëve, pra e fitoj mota Merjem Elezit, e cila duhet me na i dërgu neve të dhona, pra në mesazh privat, ku është, ka është, ku t'ja nisim librin, dhe kush ishte gruaja e cila e këshilloj pejgamberin alayhi salatu wasalam, që të fitoj librin më të bukur sonte,
kuptohet pas këtij libri që do ai japune, libri më i bukur nga ata libra të cilët e ka zonja Aigul me vete dhe ka vendosur me shpërndar. Pra biat e mia Selman Aude. Apo biat e mia. Biat e mia Selman Aude. A ka mundsi Orhan Alimi, Hatija radiallahu anha, kanë kalu 7-8 vjetë që ka vdek Hatija para marveshën së dhe birë, që s'ka shonë ta. E brara, kemi përgjitje të sakë. Nermin Nuhiu, Ummu Seleme, zënja i gjilë, edhe kjo është e grua. Ummu Seleme këshilloj për nga berin a.s. një këshil që ndryshoj komplet mendimin e sahabëve. Për nga berin Allah ndëgjoj Ummu Seleme dhe doli në publik. Pra Ummu Seleme, Nermin Nuhiu, është fikuese e librit Ummu Seleme, pra librit të Selman Audes, me përgjigjen e saktë, dhe edhe motrën Nermin, zonjën, kush është motra Nermin nga Niu, Nuhiu, pra më falni, që të na shkruaj një mesazh privat dhe të na thotë se ku banon dhe ku t'ja dërgojmë librin. Tani po dalim tek sopaki jem, a ba? Te lagja ime. E kam unë këtë librin që është i veçantë dhe më shumë se i veçantë. Pejgamberi alayhi salatu wa salam në vitin e 5 të profecisë i urdhëroi sahabët me shku në Abisini. Me shpërngul për shkak se aty në Mekë po ngulfateshin komplet të drejtat e veprimit, të drejtat e besimit, të drejtat e fjalës së lirë, ata po kështrajtoheshin dhe ku pa dyshim se një lider i madh duhet të ketë vizion se për njerëzit e vetë ku duhet t'i dërgoj dhe qëfar duhet të bëjmë ata që ata të t'i kalojnë sfidat dhe problemet me të cilat për balafaqohen. Pra pejgamberi Allahut i nisi për në Abisini, në Habesh, dhe atje tha dhe t'ju prek tha një mbret i drejt, një mbret i cili është i but, i mirë dhe i drejt dhe do t'keni liri veprimi atje. Për këtë mbretin, i cili e kishte pranuar islamin nga muslimanët duke ndejt në Habesh. Kur dëgjoj pejgamberi Allahut se ai ka ndru jetë, ja fali namazën e gjenazës nga Medinja. A ka mundësi dikush më ma tregu si e kishte emrin ki mbreti të ajap librit? E kjo duhet me e ditë, pa dyshim. Mendoj se a kemi përgjigje të sakt. Muhammed Ramadani më thonë që ti ke dhonë, ke marrë një libër dhe atër do të të kalojmë të Nada Dosti. Nada Dosti, një gazetare e njohur për publikun, jeton dhe vepron në Ankara, në Turqi. Pra është fituese e librit mbi jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Nata shpesh na vjen në Shkup. Çdo që tjetër, nëse ajo nuk vjen në Shkup, na librin me postë ja dërgojmë në Stamboll. Kështu është dakord edhe motra i gjyl. Unë kam edhe një pyetje për ta dhënë edhe një libër sikur ki. Që neve ta përfundojmë me 5 pyetje dhe pastaj të shkojmë të falim namazin se vetëm se e dëgjuam ezanin. Ata të cilët kanë marrë pjesë në kuizët më herët, kanë fituar të njëjtin libër, nuk kanë drejt të përgjigjen dhe njerëz se do të na detyrojnë me ndru pyetjet. A kishte qenë te zonja Aigul me ata libra të cilët nuk i keni pas? Atëherë është diçka tjetër. Por atë ishin pyetjet Aigul pak më të vështira, ti u tërheqët krejt. Sido që tjetër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në xhamin e tij ka pas një grua e cila ka pastruar xhamin. Sonte kemi punë grash, të tregojmë mbi rëndësinë e gruas. Ajo grua pastron të xhamin, një ditë prej ditësh ajo vdiq. Sahabët duke menduar se ajo nuk ka ndonjë status shumë të madh në shoqëri. Dhe e morën e vorosën pa bërë buj. E të nesërmën pejgamberi alayhi salatu wasalam
Askujt nuk ja mirë të mendja, askujt nuk ja mirë të mendja, si dërguar i Allahut, atë e ka pa me si dhe e ka vështru tër kohën se çfarë po bën në pastrimin e xhamisë. Se ajo ndoshta tek njerëzit nuk ka pas status social në shoqëri, por te pejgamberi Allah ka pas një status shumë të lartë. Dhe tha, pse s'më keni ftuar, tha i dërguar i Allahut, nuk e pam shumë të rëndësishme t'u aprishim gjumin dhe rahatin që të mirë një pjesë në varin. Tha më tregoni ta ku e ka varin. Shkoja fali namazin e xhenazës dhe bëri dua tek vari i saj. Abdullah ibn Abbas thot, të gjithë sahabët kemi pas dëshirë atë ditë jemi pjesë e ati vari, për atë duan që e ka bëjë dërguar i Allah. A ka mundësi dukush të me tregoj, si e kishtë emrin e gruaja dhe libri është një ati? A kemi përgjigje të saktë? Ebrar? Vetëm pak se më duket se e brari në thot një emër. Shenaje Ganiu, Umu Mihgjen. Pra përgjitja e sakt është Umu Mihgjen dhe libri i fundit shkon për motën Shenaje Ganiu. Allah është përbleft, edhe motra Shenaje është mirë që të na shkrua një mesaj privat dhe të na thot se ku t'ja dërgojmë librin. Të ndëruar vlezër dhe motra, këtu ishte edhe fundi i kuizit dhe i ligjëratës dhe i mësimeve dhe i mesazheve të zonjës Aygül Süleyman, të cilën e falenderojmë dhe do të kërkojmë edhe një mesazh përfundimtar zonjë Aygül, çfarë do t'i thoni të gjithë këtyre vëllezërve dhe motrave të cilat ishin me neve gjatë tërë kësaj kohës. Edhe një herë unë shpreh në emrin personal dhe në emër të shoqatës së tyre të pastroj falënderim të thellë deri tek drejtuesit të forumit minor Islam, deri të gjithë stafi i këti programi i cili i hedhë dritë gjatë muajt të Ramazanit dhe plotëson atë për cilën shoqëria ka nevoj. Lutem Allahun që ditët të cilët i kemi kaluar të kishin gjallëruar, jetët tona dhe këto ditët të cilët na kanë mbetë një ashtu të shfrytëzojmë maksimalisht dhe nga kjo Ramazan të dalim me virtyte dhe vlera njerëzore të për të cilën sot dhe më shumë se kur shëshia njerëzore ka nevoj. Të falenderoj një ashtu që pjesë e kuizit ishin pytje të cilët kishin për qëllim të ven në dritë dhe në pak rolin dhe rëndësin që ka pas gruaja në kohën e profetit dhe realisht një shembull për gratë e realiteteve të sotshme që të kenë të shembull për aktivizmin e tyre maksimal dhe realisht për të arsyetuar epitetin e të qenit mbikëqyrës i Zotit në tokë, në më thonë, dhe kontribues i mirësis në këtë rruzur për toksor. Allah është përblevë, në lusë Allah në gjeleshanu me emrat e ti të bukur dhe me cilësit e ti të larta, që ty, familjes tënde, miqve, dashamirve tu, Allah t'u apranoj agjërimin dhe t'u avendoj në peshorën në punëve të mira, të gjithë vlezërve dhe motrave musliman, të gjithë atyre të cilët na ndoqën, shtëpisë botuese Furkani, cila po na i zbukuron neve këtë quiz, këtë emision, Islami dhe jeta, ashtu siç nuk kemi mësuar ta shohim, po e shohim se dhurimi i librave, dashamirve të librit, u ashton Kurejshin që ta presi këtë quizën për ta fituar. Të nderuar vëllezër dhe motra, edhe një herë përzemërsisht në emrin tim personal dhe në emër të Forumit Rinor Islam, falenderojmë zonjën magjistre Aygül Süleyman, kryetaren e Asociacionit për afirmimin e gruas, dhe mbesim me shpresë dhe lutemi Allahun dhe Leshanin që zonjës Aygül dhe shoqatës të cilën ajo drejton, Allah t'u jep sukses në realizimin e misionit dhe vizionit të saj, në realizimin e projekteve të cilat ata i kanë planifikuar për t'i realizuar. Në inshallah dalim nga ky Ramazan faqe bardh
më adhurime të pranuara, me vepra të pranuara dhe inshallah don Allahu na e rëndon peshorën e punëve të mira tona ditën e gjykimit. Edhe një herë thamë selamu alejkum, gjerë në emisionin e radhës i cili është i fundit për këtë Ramazan. Selamu alejkum.